Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ në Top Channel. Vendimi që jep lirin pas disa vitesh burgim dritandajtit është dhënë nga 5 gjyqtar të apelit të mbledhur në Tiranë nga Shkodra dhe Vlora. Asnjë prej tyre nuk është kontrolluar nga vetingu. Fuad Vjerdha, Lindita Hoxha, Aleks Nikolli nga Shkodra dhe Skënder Damini e Petrita Lia nga apeli i Vlorës dhanë 25 vite burgim për krimin e vrasjes së 4 policëve në detyrë. Komisioni i prokurimeve i hapi rrugën koncesionit pakërkuar për pompat e naftës. Një kompani kishte ankimuar procedurën e nisur për t'i dhënë privatëve koncesionin e kontrollit dhe kolaudimit të pompave të naftës. E gjithë ngarkesa do të bjerë mbi konsumatorët e karburanteve. Kompania që ka monopol tregu në agro-ushqimor të Tiranës ka vendosur rregulla dhe tarifa që ndikojnë direkt në xhepin e konsumatorëve. Banorët e kryeqytetit paguajnë më shumë për të blerë prodhimet bujqësore dhe shumë pak shkon te fermerët. Shumica përfundon te kompania monopol e cila ka një normë fitimi prej 76%. Pas premtimit për punësimin e studentëve ekselent direkt në administratën shtetërore, ka 900 aplikime për 803 vende pune. Shumica e aplikantëve thonë se duan të punojnë nëpër ministri. Drejtoresha e Departamentit Administratës Publike thotë se mes aplikantëve ka nga ata që nuk plotësojnë kriteret. Vendimi që jep lirin pas disa vitesh burgim dritandajtit është dhënë nga 5 gjyqtar të apelit të mbledhur në Tiranë nga Shkodra dhe Vlora. Asnjë prej tyre nuk është kontrolluar nga vetingu. Fuad Vjerdha, Lindita Hoxha, Aleks Nikolli nga Shkodra dhe Skënder Damini e Petrita Lia nga apeli i Vlorës dhanë 25 vite burgim për krimin e vrasjes së 4 policëve në detyrë. Sa po ofruan të mjeti, efektivi Fatos Gjani ka hapur derën e parë të shoferit dhe me thirrje ndal policia i është drejtuar personit që ndodhej në sediljen e pasme të mjetit. Menjëherë nga ana e personit që ndodhej brenda mjetit është hapur zjarr në drejtim të Fatos Gjanit, duke e lënë të vdekur në vend. Po nga brenda makinës i njëjti person vrau dhe policin tjetër Sajmir Duçkollari. Personi që qelloi nga brenda Tuaregu dhe vrau 2 punonjësit e policisë, Fatos Gjani dhe Sajmir Duçkollari, doli nga makina dhe hapi zjarr në një punonjës tjetër, Altin Dizdari. Në kohën që polici kastriot Feskaj sapo kishte neutralizuar njërin nga të kërkuarat, dritandajti e qelloi 2 herë pas shpine efektivin e 4. Në këtë mënyrë shpjegohet në dosjen e prokurorisë vrasja e 4 efektivëve nga dritandajti gushtin e 2009-s. Një masakër që ndodhi gjatë aksionit për kapjen e tij, duke qenë sa i prej vitesh i jetonte në Arati. Por për vrasjen e 4 fish, dritandajti u dënua me 25 vite burgim nga gjykata e apelit për krimet e rënda, që në fakt të gjithë ata ishin të deleguar nga rrethet, pasi të gjithë gjyqtarët e tjerë të krimeve ishin konsumuar gjatë lujrave procedurale të pandehurit. 3 gjyqtarët e Shkodrës, Fuad Vjerdha, Lindita Hoxha dhe Aleks Nikolli, dhe 2 nga apeli i Vlorës, Skënder Damini e Petrita Liaj, aplikuan gjykimin e shkurtuar. Një mas përfitimi kjo që përflitej prej kohësh. Asnjë nga gjyqtarët që dhanë vendimin nuk ka kaluar ende në procesin e vetingut. Gjatë thuajse 10 viteve proces gjyqësor, dritandajti sfidoi drejtsinë pikërisht me ligjet e saj, duke shfrytzuar boshllëku në legjislacion për mosgjetjen e një avokati kryesisht, përsa koha i pretendonte se nuk kishte mundësi financiare që të gjente një avokat. Në shkallën e parë pas më se 200 seancave, dritandajti mori dënimin e përjetshëm, por ai vazhdoi sham matin edhe në gjykatën e lartë dhe të apelit, sërish me kartën e avokatëve. Nga 2006, shumë gjyqtarë të deleguara nga KLD dhanë dorëheqjen nga gjykimi me justifikime të çfarëdoshme, duke dërguar situatën në favor të pandehurit, që pak nga pak e vendosi drejtsinë me shpatulla pas muri. Përsa ko dritandajti gjatë këtyre 10 viteve është mbajtur në paraburgim, pritet që ai të hap lojën e radhës për t'i detyruar institucionet që t'ia llogarisin kohën e paraburgimit, së bashku me 3 muaj çdo vit, që në përfundim shkojnë 16 vite burgosje. Por përpara se ta bëj këtë, dritandajti duhet të kërkojë bashkim dënimesh dhe për 2 krime të tjera, ato të arratisjes dhe të një vrasjeje. E vetmja pikë ku prokuroria mund të mbështesë qëndrimin e saj është pikërisht rekursi në gjykatën e lartë brenda 40 ditëve, por edhe diskutimi. A duhet apo jo të llogaritet paraburgim koha për të cilën dritandajti mbahej në qeli, kur ndërkohë kishte edhe 2 dënime të mëparshme duke vuajtur. Përgjigjen do ta japin njerëzit e drejtësisë, që sërish do të fshihen pas procedurës.
Për vendimin e apelit për dritandajtit sot ka folur edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha, ai ka nisur një seri takimesh në të gjithë vendin, po sot opozita mbajti disa protesta në qytete të ndryshme. Lulzim Basha u shfaq në Gjirokastër pas protestës së mbështetur nga opozita. Kryedemokrati reagoi për herë të parë për uljen e dënimit ndaj dritandajtit, duke paralajmëruar se po përgatitet lirimi i tij. Kriminelin që vrau 4 policë kryedetyrës, drejtësia e kapur nga Edi Rama, tani i dhan atë që kërkoi vet ai. 25 vite burg dhe po bëjnë gati ta lirojnë. Krakreu të komunës Lazarat dhe të zgjedhurit të zonës, Basha i bëri thirrje qytetarëve të marrin pjesë në protestën e 16 Shkurtit. Duhet përmbysur me çdo kusht e me çdo çmim. Në Facebook të Kryedemokratit u shpërnda edhe një takim i realizuar në Reshen një ditë më parë, ku Basha akuzonte Ramën se i ofron mbrojtje jo vetëm kriminalëve, por edhe politikanëve. Edhe qeveria më korruptuar e botës do ta kishte futur në burg ministrin e një tenderi si ai tek Unaza ku me 20 milionë euro kilometri bëhe gati grabitja parave të popullit më të varfër të Europës. Nga Juglindja ku ndodhet edhe kryeministri, për vjedhje foli edhe Monika Kryemadhi. Qeveria jonë me 2 individ, miq të kryeministrit, ja blen keshit energjinë elektrike me 39 euro megavatin, bas 4 orëve ja shet OST-s me 29 euro megavatin. Jo vetëm që kanë shkelur ligjin, por i kanë vjedhur për 4 orë 4.5 milion euro shqiptarve. Këtë të shtunë, opozita i shtriu protestat e saj në disa qytete të vendit një herësh. Në Shkodër, Korç, Peshkopir dhe Gjirokastër, protestuesit kërkuan largimin e Ramës. Komisioni Evropian i jep një vlerësim pozitiv për ekonominë shqiptare. Sipas raportit të Brukselit, ekonomia e Shqipërisë u rrit me 4.1%, ndërsa borxhi u ul në 67.1%. Komisioni Evropian deklaroi se ekonomia shqiptare u rrit me 4.1% gjatë vitit kaluar fal zgjerimit të konsumit dhe rritjes së investimeve private. Në raportin 3 mujor për ecurinë ekonomike të vendeve kandidate, Komisioni vëren se ky është viti i 5 radhazi që rritja ekonomike e Shqipërisë përshpejtohet, duke gjallëruar dhe tregun e punës. Papunësia totale në Shqipëri zbriti në 12.6%, ndërsa papunësia të rinjve, edhe pse mbetet e lartë, është ulur në 23% nga 34%, që ishte 3 vite më parë. Komisioni parashikon se rritja ekonomike e Shqipërisë do të mbetet ndër më të lartat në rajone dhe gjatë 2 viteve në vijim. Sipas raportit, prodhimi kombëtar për 2019-2020 pritet të zgjerohet mesatarisht me 3.9% në vit, i mbështetur nga rritja e konsumit të familjeve dhe investimet e biznesit. Ekspertët e komisionit vlerësojnë se kjo ecuri do të shëndosh më tej financat publike, duke konsoliduar uljen e borxhit. Borxhi publik i Shqipërisë zbriti në 67.1%, vitin e kaluar nga 70% që ishte në vitin 2017. Në buxhetin e ri, qeveria parashikon se këtë vit, borxhi do të ulet më tej, në 65.5% e prodhimit kombëtar. Por pavarësisht zhvillimeve pozitive, Komisioni Evropian vëren se borxhi publik i Shqipërisë mbetet ende i lartë, ndaj ai i ka rekomanduar qeverisë të vazhdoj politikën e konsolidimit fiskal dhe reformat strukturore, si rruga më e mirë për të ulur rrisqet dhe për të mbështetur rritjen ekonomike. Komisioni i prokurimeve i hapi rrugën koncesionit pa kërkuar për pompat e naftës. Një kompani kishte ankimuar procedurën e nisur për t'i dhënë privatëve procesin e kontrollit dhe kolaudimit të pompave të naftës. E gjithë ngarkesa do të mbierë mbi konsumatorët e karburanteve. Komisioni i prokurimeve publike i ka hapur rrugën koncesionit të shumë përfolur për kontrollin e pompave në stacionet e karburanteve. Përmes një vendimi të beft, Komisioni i prokurimeve ka lejuar Ministrinë e Financave të zhvillojë tenderin që ia kalon privatit këtë shërbim, që aktualisht kryhet nga Drejtoria e Metrologjisë. Projekti për të dhënë me koncesion kontrollin e pompave të karburanteve ka lindur në vitin 2016, si propozim i pa kërkuar nga një kompani shqiptare e quajtur Noa Control. Për 2 vjet propozimi mbeti në sekretarët e Ministrisë së Ekonomisë, por çuditërisht vitin e kaluar ai u riaktivizua në mënyrë të beft. Në muajin qershor, Këshilli i Ministrave miratoi një vendim ku jo vetëm pranoi propozimin e Noa Control për koncesionin, por edhe e shpërbleu këtë kompani me bonus sa 10% e pikëve në tender. Për këtë, pas këtij vendimi, Ministria e Financave caktoi menjëherë tenderin, duke lënë si afat tetorin e vitit kaluar. Por pak ditë para tenderit, një kompani zvicerane e ankimoi procesin në Komisionin e Prokurimit Publik. Në ankesën e detajuar, kompania argumentonte se koncesioni ishte në kundërshtim flagrant me ligjin, ndërsa kriteret e vendosura nga
Ministria e Financave në tender, kufizonin garën duke paracaktuar si fituese kompaninë Noa Control. Ankesa qëndroi për më shumë se 4 muaj në Komisionin e Prokurimeve. Tashmë komisioni ka vendosur ta rrëzojë atë duke i hapur rrugë koncesionit të radhës, i cili për 20 vite të ardhshme devijon 60 milion euro nga buxheti i shtetit tek llogaria e një kompanie private. Koncensioni i pompave është taksa e tretë private që qeveria u ngarkon qytetarëve tek çmimi i naftës. Dy të parat janë tarifa e markimit dhe ajo e skanimit, para të cilat paguhen nga qytetarët në çmimin e naftës, por në vend që të shkojnë në buxhetin e shtetit, janë devijuar në llogari private përmes koncensioneve, që lindin si oferta të pakërkuara dhe me procedura të kontestuara. Kompania që ka monopol tregun agro-ushqimor të Tiranës ka vendosur rregulla dhe tarifa që ndikojnë direkt në xhepin e konsumatorëve. Banorët e kryeqytetit paguajnë më shumë për të blerë prodhimet bujqësore dhe shumë pak shkon te fermerët. Shumica përfundon te kompania Monopol, e cila ka një normë fitimi prallor prej 76%. Ndërmarrja Ekma Albania SHPK prej 5 vitesh abuzon me tregtarët e tregut agro-ushqimor Tiranë. Kjo është një kontratë qiraje, ku siç shihet, administratorët e tregut agro-ushqimor vendosin kushte imponuese, edhe pse çmimi i qiras është vendosur 72.000 lekë në pikën 4.4 të kësaj kontrate. Thuhet se çmimi i qiras do të negociohet nga palët çdo fillim muaji. Kështu, detyron qiramarrësin të negociojë muaj për çmimin e qiras, duke krijuar paqëndrueshmëri. Ky është tregu i vetëm i shumicës për produktet agro-ushqimore në kryeqytet. Për këtë arsye, administratorët e tregut abuzojnë me çmimin e qiras. Sipas raportit të Autoritetit të Konkurrencës, bizneset e tjera në këtë zonë, qiraja u shkon 74.2% më pak. Çmimet e aplikuara i mundësojnë shoqërisë një normë fitimi shumë të lartë, prej 76.1%, ku e përkthyer në vlerë monetare, kap shifrën e 380 milion lekësh, vetëm për vitin 2017. Mënyra se si në hipotekën e Shkodrës të kërkohet rrëshfet është duke vonuar shërbimin e zvarritur përgjigjet. Ne sot do t'ju tregojmë historinë e Edmondit, banori Shkodrës, që prej gjysmë shekulli nuk merr dot pronësinë e banesës së tij. Për shumë banor të Shkodrës vazhdon sorollatja në zyrat vendore të regjistrimit pasurive të paluajtshme. Shqetësimet që vijnë nga qytetarët janë të ndryshme e deri të çuditshme. E tillë është edhe historia e Edmond Dragës nga qyteti i Shkodrës, i cili zotron një banesë prej gjysmë shekulli dhe hipoteka ende nuk i jep statusin e pronës. Ai thotë se pavarësisht se zotëron të gjithë dokumentacionin e nevojshëm, hipoteka e sorollat dhe këto e cejake nga hipoteka për Edmond Dragun nënkuptojnë se atij kërkohet rrëshfet. Kam jetu 42 vjet në shtëpi, 43 vjet, ka 2-3 vjet që jam largu. Shkoj çdo ditë më dalin rrena tjera, e shoh se janë domrajt, më kanë thonë ndryshëm, aty të sporteli ndryshojnë njerëzit, nuk është i njëjti njeri, është përderisa më sjallin, dikush kërkon për me thonë unë po t'jap lek, po unë nuk kam lek Milan, nuk kam lek se kam mundsinë. Si për të mos mjaftuar halli i pronës, për Edmond Dragun shqetësim mbetet edhe gjendja ekonomike, pasi e ka të pamundur të gjej punë. Pa pronë e pa punë, 55 vjeçari dhe familja e tij duket se po kalojnë ditët më të vështira. Unë s'kam asnjë të ardhëm, dal punoj për 5.000 lekë, më thret dikush me ndroi pris, më thret dikush me shikju i mur, mos arzu diçka, mos a thy diçka vogël për me jetu. Jam i smur me smunje kronike. Pavarësisht pritjeve dhe sorollative të shumta, Edmondi jeton me shpresën se një ditë do të bëhet pronar i shtëpisë së tij. Pas premtimit për punësimin e studentëve ekselent direkt në administratën shtetërore, ka 900 aplikime për 803 vende pune. Shumica aplikantëve thonë se duan të punojnë nëpër ministri. Drejtoresha e Departamentit Administratës Publike thotë se mes aplikantëve ka nga ata që nuk plotësojnë kriteret. Muaji mars do t'i gjej studentët e ekselencës që kanë aplikuar në portalin punëtëmbar.gov.al të punësuar pranë administratës, eksperiencë që do të zgjasë një vit dhe do të paguhet njësoj si për punonjësit e tjerë definitiv. Mundësia e aplikimit është shtyr deri në 10 shkurt, ndërkohë që Departamenti i Administratës Publike po bën filtrimin e dokumentacionit të sjellë nga studentët kandidat.
Kemi mbi 900 aplikime deri sot që flasim për 803 pozicione pune. Ka dhe nga ato raste kur nuk është i plotësuar kriteri mesatares, pra nuk plotësojnë mesatare 900 deri në 10 që është kusht, apo diplomat të cilat janë marrë përpara vitit 2017 për faktin se sekretaritë e fakulteteve nuk kanë qenë disponibil për t'i ofruar studentëve që kanë interes dokumentacionin e nevojshëm, vërtetimin, listën e notave, kështu që vendimi është marrë për ta shtyr edhe për 10 ditë të tjera aplikimin, pra deri në datën 10 shkurt. Studentët e ekselencës, tregon drejtoresha e DAP, kanë shfaqur deri më tani interes më të madh për të punuar në institucionet e shërbimit civil. Interesin më të madh sigurisht e kanë pozicionet e shërbimit civil për shkak se ndodhen edhe pozicionet e punës në ministri, në agjenci të rëndësishme. Këtu mund të përmend Ministrinë e Financave, Ministrinë e Drejtësisë, administratën doganore, tatimore. Kryesisht kandidatët që kanë ardhur janë të shkencave shoqërore, shkenca ekonomike, shkenca juridike. Do kishim dashur që kur të mbaronim shkollën. Një 80 vjeçar nga Berati ish ushtarak, prej kohësh nuk gjente do të zgjidhje për çështjen e pensionit të tij, të cilin nuk e merrte të plot. Ai dhe familjarët tregojnë se si i dhan fund sorollatjeve. Jovan Ziu sot është 80 vjeç dhe ka shërbyer për 31 vite në ushtri, madje vitet e fundit ka pasur edhe gradën major, por një gabim në llogaritje të pensionit e bëri të ndihet i thyer për shumë vite. Unë qoj jam 10.000 lekë. Në muajt grua binde 4.000 lekë. Kur duan në pension, 130.000 ajo, 130.000 une. Përveç se në familje, por dhe krahasuar me shokët e tij, ndihej i pavlerësuar për shërbimin që kishte ofruar që nga viti 1961. Në 2009 u bë një përllogaritje pensioni, u fut edhe asistenca. Shokët e mi morën rreth 300 na 400.000 lekë në dorë njërë, kurse unë mora 74.000. Gjatë gjithë këtyre viteve, nuk i gëzoi siç duhej pagesës së tij të pensionit, dhe këtë ja kishte shprehur të birit dhe mbesës, të cilët i treguan se kishin dëgjuar se mund t'i shkruanin direkt kryeministrit të vendit në platformën shqipëriaqëduam.al. Edhe ata që pas 10 diteve ju do të merrni përgjigjen. Sa vajta tek sporteli pensionit ajo që ndante pensionin, zgjati dorë tha urime, tha. Ç'a urime tha? Të shëritu pensionin. Në 240.000 ka vajta tha 307.000 lekë. Këdhe 2 milion për të marrë, që janë mbrapa mbetit. Janë të shumë qytetarët të cilët i kanë dhënë zgjidhje problemeve të tyre, duke i shkruar direkt kryeministrit ose ministrave në platformën e bashkëqeverisjes. Nga momenti i fillimit të punës në tetor të vitit 2017, ka mbledhur plot 33.939 ankesa të ardhura nga qytetarët si për nivelin qendror, pra ministrit dhe agjencitë e tyre në varësi, ashtu dhe për nivelin vendor përmes qarqeve dhe bashkive. Nga këto 33.939 raste, janë të zgjidhura 22.243 dhe ky është një tregues vërtet i rëndësishëm për të treguar efikasitetin dhe besueshmërinë që kanë qytetarët shqiptar. Kemi pasur 648 masa ndërshkimore ndaj zyrtarëve të cilët nuk e kanë kryer detyrën siç duhet apo kanë bërë vonesa të qëllimshme ose jo të qëllimshme në kryerin e detyrës. Rreth 243 largime nga detyra dhe janë ende në proces 45 masa disiplinore. Protestat e studentëve kanë vënë në lëvizje rektoratin e Universitetit Fanoli të Korçës për t'i dhënë zgjidhje çështjes së teksteve. Çdo tekst përpara se t'u jepet studentëve duhet analizuar e më pas do u jepet me koston e prodhimit. Një pjesë do të shkojë në bibliotekën e universitetit për t'u përdorur nga studentët falas. Universiteti Fanoli në Korçë ka kaluar në një stad tjetër sa i takon zgjidhjes së problematikës së teksteve mësimore për studentët. Përmes një vendimi, rektorati këtij universiteti ka vendosur ngritjen e grupeve dhe komisioneve të posaçme pranë çdo fakulteti, të cilat do të studiojnë dhe analizojnë të gjitha tekstet para se ato t'u ofrohen studentëve. Një tjetër hap është hedhur edhe sa i takon pajisjes së studentëve me këto tekste mësimore. Ata do të kenë mundësinë që jo vetëm t'i blenë në rastet kur kanë interes këto tekste me koston e prodhimit, por do t'i gjejnë ato dhe në bibliotekat respektive të çdo fakulteti. Çka do të filloj puna që tani për vitin e ardhshëm akademik. Çështja shtrohet edhe për literaturën, që për shembull dikush jep tekstin, por rekomandon dhe literaturën mbështetëse për lëndën, për shembull gjuhë shqipe, po ekonomi e të tjera.
Dhe kjo do të bëhet përsëri nga departamentet. Studentët pohojnë se ky vendim do të thotë disa qindra mijëra lekë kosto më pak për ta dhe për familjet e tyre, ndërkohë që është një mekanizëm i mirë edhe për të mos i lejuar pedagogët që tu imponojnë blerjen e teksteve. Por mendoj se ky vendim është diçka shumë e mirë për ne studentët. Në qoftë se ulet kostoja e librave është më mirë sepse edhe për tarifën e shkollës do ketë disa lekë më shumë. Jo të gjithë pedagogët duhet të sillen në të njëjtën mënyrë, na detyrojnë për të blerë një libër apo mund na detyrojnë për të thënë që ky është librim, mund ta lexoni, ai ta thot në këtë mënyrë që ti duhet ta blesh atë libër për të kaluar në një provim. Në qytetin Studenti në Tiranë po punohet në 8 ndërtesat e konvikteve. Qëllimi është që pa nisur pushime të ndërhyet në të gjitha ndërtesat ku jetojnë dhe mësojnë studentët. Në qytetin Studenti po ndërhyet për të rikonstruktuar konviktet dhe ambientet e përbashkëta. Sipas kryebashkiakut Velia, i pa nisur pushimet e verës në të gjitha godinat do të kenë përfunduar punimet në ambientet e brendshme, sallat e leximit, nyjet sanitare, dushet dhe hidroizolimi. Aktualisht po punohet në 8 godina. Jam shumë i lumtur që shikoj se si vlon puna në qytetin Studentit. Kemi filluar me 2 godina të reja. Për t'ju dhënë një ide, 2 godina kanë 180 dhoma. Pra kanë më shumë dhoma se sa një nga hotelet më të mëdha sot në Tiranë, me 5 yje. Do të thotë që rikonstruksioni një godine studentore është thuajse i barabartë me rinovimin e një hoteli. Dhe kur shikojmë që hotelet private u duhen 2-3 vjet ta sillin terzi një rikonstruksion, ne këtu po punojmë realisht në kushte spartane dhe me një rendiment të jashtëzakonshëm. Kështu duhet të falenderoj kompanitë e tjera që po adoptojnë konviktet të ndryshme. Me nisjen e punimeve edhe në këto 2 konvikte të tjera, kryebashkiaku theksoi se përmbushet një premtim i dhënë pak javë më parë, që në gjysmën e godinave në qytetin Studentit të kishte nisur puna për rikonstruksionin e tyre. Me 2 konviktet e reja të gocave ne jemi mbi atë që kishim premtuar, pra që përpara Shkurtit gjysma e konvikteve të kishin filluar punë. Dua të kujtoj që sot protesta ka mbaruar, sot bojkoti ka mbaruar, sot debati ka mbaruar, por nuk ka mbaruar zelli ynë për të mbajtur çdo pikë të paktit me universitetin. Dhe përsa kohë që kryeministri, kryetari i bashkisë, qeveria, autoritetet vendore morën përsipër dhe dhanë fjalën, dhe zelli i punimeve sot është vërtetimi i faktit që vazhdon përtej lajmit të ditës. Gjykata tani e zbardhi vendimin për ngjarjen e ndodhur në 2016 në landfillin e Sharrës ku humbi jetën Ardit Gjokleja. Sipas këtij vendimi, adoleshenti është vrarë jashtë landfillit. Ardit Gjokla, i riu që u gjeti pa jetë në 2016 mund të jetë vrarë jashtë landfillit të Sharrës dhe trupi i tij mund të jetë transportuar aty për të fshehur gjurmët. Këtë hipotezë konfirmon vendimi i gjyqtarit Gert Hoxha, i shpallur në prill të 2018-s, në të cilën gjykata i referohet edhe akte ekspertimeve, si provë shtesë, gjykata shton edhe analizat e ADN-s, sipas të cilave nuk disponohen prova që Gjoklaj të jetë goditur nga mjeti që punoi atë ditë në landfill. Gjykata shprehet se janë pyetur dhe mjekët ligjor, që shpjeguan se nga gjetja e trupit e përzierë me mbeturina, mundet që ngjarja dhe dëmtimet e para të kenë ndodhur në një vend tjetër dhe jo në vendin ku u gjet përfundimisht trupi. Mëtej gjykata i referohet edhe pamjeve në të cilat duket një mjet i dyshim që hedh dritë në drejtim të kapanonit. Automjeti qëndron afërsisht 4 minuta dhe më pas largohet, ndërsa Fadroma vazhdon të punojë duke marrë mbeturina. Ekspertët i thonë gjykatës se probabiliteti më i madh është që trupi i Ardit Gjoklajt të jetë transportuar bashkë me këto mbetje. Greqia është ndër të parat që ratifikoi protokollin e pranimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Shteti që e bllokoi prej vitesh hyrjen e vendit fqin në aleancë reagoi i pari dhe kjo fal marrëveshjes Tsipras-Zaev, që zgjidhi një konflikt të gjatë 27 vjeçar. Me 153 vota pro, 140 kundër dhe një abstenim, Parlamenti grek ka ratifikuar protokollin e pranimit të Maqedonisë Veriore në NATO. Në votimin nominal kanë votuar pro protokollit përveç deputetëve të Sirizës edhe 8 deputetë të pavarur. Edhe kësaj herë seanca parlamentare që zgjati rreth 11 orë është karakterizuar nga debate të ashpra politike, sidomos midis kryeministrit Tsipras dhe liderit opozitës Mitsotakis. Për shkak se Siriza na ka kritikuar pasi disa deputetë të Demokracisë së Re kanë deklaruar se asnjëherë nuk do t'i quajnë fshinjet Maqedonas, ka edhe mënyra të tjera për t'i përshkruar ata. Unë nuk do të them kurrë që mirëpres kryeministrin Maqedonas në vend.
Do të pres ta thoni ju zoti Tsipra. Εγώ δεν θα πω ποτέ καλωσορίζω το Μακεδόνα πρωθυπουργό στη χώρα. Περιμένω να το πείτε εσείς, κύριε Τσίπρα. Κύριε Μητσοτάκη, εγώ θα τον αποκαλώ. Zoti Mitsotakis, unë do ta therras ashtu siç më jep të drejtë marrëveshja dhe ashtu siç do ta therasin dhe udhëheqësit e tjerë në botë. Do ta mirëpres si kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, si kryeministrin Slavo Maqedonas, sepse edhe këtë të drejtë ma jep marrëveshja. Kurse ju thoni se këtë nuk mund ta bëni kurrë. Nuk do ta bëni vërtet për dy arsye. E para se nuk ju lë tendenca nacionaliste e partisë suaj dhe e dyta se nuk do të bëheni kurrë kryeministër. Në debat, madje duke shkëmbyer vargje poezish me kryeministrin, është përfshirë dhe kreu i grekëve të pavarur Panos Kamenos, deri djali atë qeveritar, i cili për shkak se ka përjashtuar një prej deputetëve të tij që ka votuar pro marrëveshjes, ka humbur të drejtën e përfaqësimit me grup parlamentar në kuvend, pasi ka më pak se 5 ligjvënës. Me këtë votim, Greqia u bë vendi parë antar i NATO-s që miratoi protokollin për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Aleancën e Atlantikut Verior, duke hapur rrugën e hyrjes në fuqi të plot të marrëveshjes së Prespës dhe duke zyrtarizuar emrin e ri të fqinjit verior. Pritet që shumë shpejt edhe 28 antarët e tjerë të NATO-s të procedojnë në ratifikimin e protokollit, duke bërë të mundur antarësimin me të drejta të plota të Maqedonisë së Veriut. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe diktatori koreano verior do takohen sërish. Takimi i dytë është në Vietnam më 27 dhe 28 shkurt. I dërguari i posaçëm i Koreasë së Veriut, Stefan Biegun, është kthyer në Penjan, ku ka biseduar rreth përgatitjes së samitit të dytë të liderit të Shteteve të Bashkuara, Donald Trump dhe atij të Koreasë Veriore, Kim Jong-un. Presidenti i Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, ka konfirmuar se do të takohet me liderin Kim Jong-un në Vietnam më 27 dhe 28 shkurt. Trump shtoi se përfaqësuesit e dy vendeve zhvilluan takime produktive e se po punohet për zhvillimin e paqes. Përfaqësuesit e vendit sapo kanë dalë nga Korea Veriore pas një mbledhjeje produktive dhe kanë rënë dakord për datën e samitit të dytë. Ai do të mbahet në Hanoi, në Vietnam, më 27 dhe 28 dhjetor. Pres të takoj liderin Kim Jong-un për të diskutuar rreth përparimit të paqes, tha Trump në një njoftim. Të dy përfaqësuesit do të takohen sërish në samitin që planifikohet të mbahet në fund të muajit. Presidenti Trump në Twitter ka shkruar se në udhëheqjen e Kim Jong-un, Korea Veriore do të shndërrohet në burim të madh fuqie ekonomike, si edhe shtoi se ai nuk habitet nëse ndodh kjo, për shkak se është njohur me liderin nga afër dhe e ka kuptuar se sa i aftë është ai. Në një intervistë ekskluzive për Top Channel, trajneri i kombëtares shqiptare Panucci tregon planet e tij për ekipin përpara grumbullimit të parë për Europianin e ri. Në prag të grumbullimit të parë për aventurën e re kualifikuese për kampionatin evropian, Kristian Panucci në një intervistë për Top Channel tregon para përgatitjet e kësaj ere të dytë të tij, pas një lige të kombeve as pak pozitive. Tani po i shohim të gjithë, janë edhe lojtarët që janë kthyer nga dëmtimet që po i mbajnë në vëzhgim. Sigurisht idenë e grupit e kemi, por po ndjekim edhe ndonjë lojtar të ri, kështu që mund të them se jam optimist për ndeshjet kualifikuese të Europianit. Një vit e gjysmë gati më parë pata thënë që do të bëjmë disa eksperimente dhe do të provojmë gjëra të reja. Është faji im, se u mundova që t'i jap një ide kësaj skuadre, por me sa duket nuk ka kohë për t'i dhënë një ide. Do të ndryshojmë diçka duke filluar që nga mënyra e stërvitjes. Ndërkohë që lajmet nga lojtarët janë të ndryshme, nga mos aktivizimi i hysajt tek gjendja shumë e mirë e Gjimshitit. Sigurisht mos aktivizohesh është gjithmonë një problem. Elsi është një lojtar që punon shumë, futbollist ekspert me shumë eksperiencë dhe një djalë pozitiv. Dhe uroj që të luajë ndonjë ndeshje deri në fund të sezonit që të paktën të jetë në gjendje për të luajtur në grumbullimin e ardhshëm. Më vjen mirë ndërkohë për Gjimshitin që po aktivizohet dhe po bën paraqitje të mira tek Atalanta. Ky fakt më fut disi në dyshime nëse do të më duhet të luaj me 3 apo me 4 mbrojtës. Kjo erë e dytë e Panucit pas asaj në ligën e kombeve ka sërish një tjetër objektiv apo kusht. Synimi është që të bëjmë diçka speciale. Ne jemi të katërtit në grup pas Francës, Turqisë dhe Islandës. Për të shkuar më tej duhet bëjmë diçka speciale dhe unë jam i bindur që kemi mundësi. Nëse do ja dalim, atëherë të gjithë jemi të kënaqur. Nëse nuk ja dalim dhe presidenti nuk është i kënaqur, Panucci ikën në shtëpi. Emri Kristian Panucci u lakua disa herë gjatë javëve të fundit për oferta të ndryshme, por trajneri kuqezin mohon çdo gjë. Nuk më ka telefonuar asnjëherë askush. Nëse nesër do të më telefonojnë Real Madridit, Paris Saint-Germain
Partizani apo Kuksi, një sekond më pas unë do të telefonoj direkt presidentin, sepse me të kam një raport shumë korrekt. Në Tokyo në 2020 do të mbahen lojrat olimpike dhe paraolimpike. Medaljet që do t'jepen në këtë event do të prodhohen nga celularët dhe aparatët fotografik të ricikluar. Komiteti Organizativ i Lojrave Olimpike dhe Paraolimpike 2020 duket se është në rrugën e duhur për realizimin e projektit të tij, atë të krijimit të medaljeve për sportistët fitues nëpërmjet riciklimit të smartphone-ve, fotokamerave dhe aparatëve të tjerë elektronik. Projekti i medaljeve të Tokyo 2020 u prezantua në Japoni në vitin 2017 dhe nëpërmjet tij mendohet të krijohen 5.000 medalje të arta, të argjënta dhe të bronzta. Për këtë arsye është bërë një apel në drejtim të qytetarëve dhe kompanive të biznesit për të marrë pjesë në grumbullimin e aparatëve elektronik që duhen. Komiteti Organizativ i Tokyo 2020 bëri të ditur se mbledhja e këtyre aparateve pritet të përfundojë në 31 mars. Ndërkohë deri në muajin tetor ishin grumbulluar 47.500 ton me aparat elektronik, nga të cilët 5 milion ishin telefon të operatorit celular në TT.com. Sasia e bronzit që duhet është 2.700 kg dhe mbledhja për këtë material ka përfunduar në qershor. Për arin është arritur të mblidhet 93.7% e materialeve të nevojshme, ndërsa për argjendin është akumuluar 85.4% e sasisë të duhur prej 4.100 kg-sh. Është ndarë nga jeta dje në moshën 75 vjeçare Kiço Blushi. Ai do të mbahet mend për publicistikën e tij e veprat si shkrimtar. Kiço Blushi është skenarist i disa filmave të njohur në kinematografinë shqiptare. Pas viteve 90 ai ishte shumë aktiv me publicistikën e tij, por edhe në jetën politike si deputet. Problem ka patur se si do bëheshe për shembull që qoftë kur u ngrit lamuri në balkon, do vjeshin personazhet real apo jo, për të cilët ka patur dyshime qoftë edhe që njëri ishte prift ose tjetri ishte prift katolik ose hoxh. Është shuar mbrëmjen e së premtes në moshën 75 vjeçare shkrimtari, publicisti dhe skenaristi i njohur Kiço Blushi. Firmën e tij mbajnë disa prej pasurive më të mëdha të kinematografisë shqiptare si Nëntori 2 apo Koncert në vitin 36. Për publicistikën, letërsinë dhe angazhimin e tij politik, Kiço Blushin e komentojnë njerëzit që e njohën si njeriun e thellë, të drejtë, pa kompromis dhe modest, duke mos dashur të binte në sy, por të bënte jetën e tij si qytetar i këtij vendi. Kiço ishte i veçantë për kurajon e tij, e në veçantë për mirësinë e tij. Ishte njeri i kualiteteve, sepse ishte aktiv në disa fusha. Ai nuk është thjesht një skenarist i filmit shqiptar, po ai është padyshim skenaristi më i mirë i ekranit shqiptar. Kiço ishte një shkrimtar, një poet, një publicist, një njohës shumë i mirë i karakterave dhe i shpirtave njerëzor. Ishte një qytetar i mençur. Ishte një njeri me një dashuri të madhe për njerëzit, i donte njerëzit. Të gjithë kujtojmë disa nga batutat e tij më të famshme të filmave që ai shkroi. Që Shqipëria më sot të bëhet në vete, e lirë dhe e mosvarme. Vetëm në Paris blihen lule me para. Këtu lulet i hanë gomerët. Sot në shekullin e 19, 20 baba, ti është fanatik, e ti fanatiku akuzon të tjerë për fanatizëm? Një njeri i angazhuar, një njeri këmbgulës për të vërtetën, vetëm për të vërtetën, një njeri i shqetësuar. Ndofta këto janë disa karakteristika që nuk i gjejmë shpesh sot, po Kiço ishte i tillë. S'ka si bot kuptim komunist dhe ndikim komunist e filmi Koncert vitin 36, Nëntori 2. Janë monumentet historisë kinematografisë shqiptare, por edhe filme me temë sociale si Benjet së vet, pavarësisht se
aty ishte një temë nga familja e tij, ishte djali i tij, apo dhe filmi tjetër në shtëpinë tonë nga filmat me temë sociale po të realizuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Kiço Blushi lindi në Korçë më 23 gusht të vitit 1943. Pas mbarimit të studimeve të larta për letërsi shqipe dhe ruse, filloi punën si redaktor për Radio Televizionit Shqiptar dhe në vitin 1974 kalon si redaktor në Kino Studion Shqipëria. Ai është shkrimtar protagonist i brezit të ndryshimit modernizues në letërsinë shqipe, prozator, përfaqësues dhe skenarist në rol të shuar në historinë e kinemas shqiptare. Në total ai ka shkruar 14 skenare filmash artistik dhe 2 skenar filmash dokumentar dhe vizatimor. Skenari i parë është ai i filmit Çifti i lumtur në vitin 1975 si bashkautor. Me skenarin e filmit Beni ecën vet në vitin 1975 u vlerësua me çmimin e Republikës së klasit të tretë. Ne gjithmonë thoshim lulet këtu në Shqipëri han gomerët, vetëm në Paris blien lulet. Dhe këto ishin batutat e brezit tim që ne i mësonin përmendesh. Nuk është përjetim vetëm për të tërë ata që vinë nga ajo kohë. Po duhet jetë edhe për ne të gjithë, ju të gjithë që jeni shumë më të rinj dhe breza më të rinj për të. Dhe një ditë do kujtohen dhe ata që nuk e din do kujtohen se kjo rrugë ishte rrugë mjaft e mirë. Ne të rjetën o përpojtim që ta bënin edhe për të mirë. Kiço Blushi ka qenë një ndër personalitetet me ndikim cilësor qytetar dhe intelektual, që mori dhe ushtroi me përkushtime përgjegjësi publike në momente kyçe për fatet e vendit. Kiço Blushi ka qenë edhe deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Ai u bë kryeredaktor i gazetës së njohur Koha Jon dhe kur i dha fund kësaj eksperience, u bë antar i bordit drejtues së Radio Televizionit Shqiptar. Angazhimin politik, angazhimin tim publicistik, dallohet për qëndrimin qytetar, për seriozitetin, për guximin. Ai njeri nuk bënte kompromise, edhe në biseda, do thënë që ishte njeri shumë shoqëror, njeri gazmor, njeri dashur, njeri kështu, po do thënë pikërisht kjo e dallonte. Ai angazhohej për çdo gjë me seriozitet, edhe po shikosh edhe letërsinë e tij, edhe publicistikën e tij. Ai është guximtar, ai është këmbgulës, të thotë të vërtetën, të luftojë për të vërtetën. Edhe pas dorëheqjes nga posti kryetarit të Këshillit Drejtues së Radio Televizionit Publik Shqiptar, ai mbeti në politikën aktive. Ai do të ngelet në kujtesën e miqve si Kiço Blushi i thellë serioz, gjë të cilën e reflektonte në gjithçka bënte. Kjo është për koincidencë tavolina ku ne mlidheshim çdo ditë. Me Kiçon, me Kreshnikun, me Rikardin, me Robert Nënikën, e me shokë të tjerë. Dhe Kiço nuk mungoj asnjëherë. S'na ngelet veç të them, Kiço selam të mirë. Me garancinë dhe shpresën e madhe të garantuar se baltën do të ketë shumë të lehtë. Të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ, po ndahemi së bashku, mirupafshim.